Përshëndetje, po japim lajmet në televizionin Tema, por fillimisht ju njohim me titujt kryesor për sonte. Dyshohet se është vetvrarë një zyrtar për informim në zyren e kryeministrit. Investimet e huaja në Ferizaj lënë shumë për të dëshiruar. Mësimdhënësit Ferizajas kërkojnë me peticion të njëhet stazhi punës gjatë viteve 90. Vëratat i merrni nga IPKO. Mbush telefonin tënd mobil prej 3 euro më shumë për të marrë. Minuta, SMS, megabyte, iPhone 4S, iPad, Samsung Galaxy S3, televizor plazma, laptop dhe shumë më shumë. IPKO. Folshlir. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, knaqësia e gatimit. Ujë lubeten. X Energy Drink. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik, Prishtinë dhe në Ferizaj në Magistralen për Prishtinë. Veteran dhe punëtor të arsimit ndjen të zhgënjur që nuk po njihet institucionalisht puna në arsim gjatë viteve 90. Shumë pensionistë të arsimit nuk e gëzojnë pensionin e plot. Ata marrin vetëm pensionin e pleqërisë. Shkak për këtë është pikrisht qasja e institucioneve shtetërore ndaj stazhit të punës për afër një dekadë ndërmjet viteve 1990-1999. Ata përmes një peticioni kërkojnë nga kuvendi, deputetet, Ministria Arsimit dhe Ministria Punës të njëjtë e drejta e atyre që i rezistuan okupatorit duke mbajtur gjallë shkollat shqipe atër kur ato mbylleshin nga pushteti serbë. Para këtë këtyre ne punëtorët e arsimit e kemi shkruar Republika Kosovës. Thonë se punuan që ta ngrisin dijen dhe i edukuan nxënësit si të bëhet shteti nga i cili sot ndjen të anashkaluar dhe po u mohohet e drejta për ta gëzuar pensionin e plot. Mësimdhënës veteran e pensionist thonë se puna e tyre në rrethanat e viteve 90 në kushte të e të vështira ka qenë jashtë institucioneve të Serbisë, të cilin regjim nuk e kanë njohur, prandaj edhe nuk i kanë paguar kontributet në atë kohë. Profesor që kanë punuar për 9 vjet në përshtëpi e Bodrume, pohojnë se asnjëherë nuk kanë besuar se do të vijë një ditë kur do të dënohen për kontributin e tyre në mësimdhënje. Ky shqetësim është i pranishëm të shumë simdhans, të gjithë ata që janë afër pensionit, ne e kemi diskutuar dhe me shokë, edhe unë sot, mbi 35 vite që punën arsim, sot, si kur ta mushi moshën e pensionit, nuk e gëzoj pensionin për shkak se nuk më logaritet përvoja punës të përshtëpia. Unë edhe shokë tjerë që kemi bisedu, mendojmë se kjo është një diskriminim që u bënë punëtorëve të arsimit, edhe është një kërkesë, kjo që e shfrytëzojmë edhe rastin në përmjet televizionit tuaj, që të gjitha institucioneve t'ju bënë një apel që të shqyrtohet kjo, sepse mendojmë se është një padrejtësi që u bënë mësimdhënësve. Veterani i arsimit, i cili po shpërndan një formë peticioni me kërkesat të cilat i drejtohen institucioneve më të larta shtetërore, thotë se mësimdhënësit kërkojnë që të njihet stazhi i punës prej vitit 1990 deri në vitin 1999. Sipas tij, veprimet e institucioneve karshim mësimdhënësve janë nënçmuese. Ta prenojnë stazhin se kemi të drejtë në këtë që ka e bojnë. Diftesat e nxënësve
diplomat e nxënësve janë pranuar edhe në Amerikë, edhe në Evropë, edhe gjithkund, neve nuk na pranojnë stazh. Po kjo është një absurd, një lloj vet. Arsimtarët janë zhgënim. Unë vet, po e ndi vetën shumë keq. Ju kumë thonë edhe deputetëve. Nuk është në pytje shumë lefta e pareve, edhe për 5 herë kom nevojë, se s'kam tarë në tjera, po aja që më vret mu më shumë të jenë është përbuzja, se deri sot ishna i vlefshëm dhe sot s'puna nevojitës shko. E sindikalistët e arsimit nuk janë shumë optimist për këtë nismë, sepse si pas tyre nismat të tila ka pasur edhe më herët, por sot e kësaj dite nuk është bërë zgjidhje. Nuk është se ne nuk kemi ngritur zërin, ne kemi ngritur zërin me herët si sindikat, dhe në këtë rasht është punuar me organizmat e ndryshëm relevant nga ish kryetari i sindikatës, zotri Agim Hyseni, është punuar në këtë rasht, mirë po nuk është konkretizuar ende asgjë. Pensionisti i arsimit Sami Avdiu thot se në vitet e 90 ishin rreth 50.000 nxënës në për shtëpit shkolla, e nëse mësimdhënësit nuk do të kishin punuar vetëm një vit, Kosova do të humbte rreth 50.000 vjet shkollim. Ndjenja e patriotizmit kishte bërë që shumë mësimdhënës të mësonin nxënësit si duhet e si udhëhiqet atë dheu. Ndërkaq, një pjesë e tyre që ishin nxënës e studentë në atë kohë janë pikrisht ata që sot udhëheqin me shtetin, kujtojnë veteranët e arsimit, të cilët me ngulm kërkojnë të drejtat e tyre. Investimet nga jashtë në komunën Referizajt nuk janë të një shkallet të kënaqshme, ndërsa arsyetimet e pozitës dhe të opozitës për këtë qështje dalojnë në thelb. Pushteti lokale arsyeton mungesën e investimeve me gjendjen e sigurisë në Kosovë për shkak të paqëndrueshmërisë politike në veriun e Kosovës, ndërsa një pjesë e opozitës konsideron se pushteti nuk ka ditur dhe vazhdon të mos ketë nismë për të joshur bashkëdhetarët tanë të investojnë në vendlindje. Për mungesën e investimeve të huaja në komunën e Ferizaj, qeveria lokale arsyetohet me gjendjen e sigurisë në Mitrovicë. Duket pak e besueshme, por Drejtoria Komunale e Ekonomisë, Financave dhe e Bugjetit e pohon me këmbgulje këtë gjë. Si pasaj, pas shumë bisedave me donator të ndryshëm, shqetësimi tyre ka qenë gjendja e sigurisë në Kosovë. Një prej pengesave për mosbartjen në masën që ne dëshirojmë, të kapitalet dhe teknologjisë investurit jashtë, jo vetë në komunë, po në kodrat të Republikës Kosovës, është jo stabiliteti politik në Kosovën e Verit. Por, kritikat dhe akuzat e opozitës në adres të pushtetit lokal të Ferizajt nuk kanë të ndalur. Zëdhënësi i LDK-s në Ferizaj, Balton Dërguti, është i sigurt që qeveritarët nuk kanë asnjë plan të hartuar për joshjen e investitorve të huaj në këtë komunë. Ai kritikoi pushtetin e PDK-s që nuk po e shfrytëzon infrastrukturën ligjore për të lobuar në këtë drejtim. Ne kemi pasur disa raste në komunën tonë, kur janë ofruar investitorët e jashtëm për të investuar në Ferizaj, nuk ju kanë ofruar kushte, ju e keni rastin që komuna e Ferizaj ka bërë tentime që të krijojë një zonë industriale me Teknopolisin, kjo kompani e cila është konsideruar që jo serioze, dhe komuna e Ferizaj pothuaj se ka u vite e vite të tëra të marrë me këtë kompani, dhe këtë fond ka dalë një angazhim i panevojshëm ose një angazhim i kotshëm. Edhe pse drejtori komunal i ekonomisë, financave dhe buxhetit, një herët edhe kryetari njësisë së zhvillimit ekonomik Mustafa Gainca, thot se ka një plan për investime të huaja, ai nuk na tregoi atë dokument, por tha se kjo njësi krenohet me punën e vet, sidomos me shpresat për ndërtimin e depozitave të gazit nga një firmë italiane. Njësia për zhvillim ekonomik mund krenohet pikërisht me çansjen për të krijuar zonat ekonomike në komunën tonë, dhe kjo ka filluar që nga prilli i vitit 2012, me qenë se ka pas një procedurë dhe një krijim të aplikacioneve, një studim nga Komisioni për dhënien shfrytëzim dhe ndryshimet që kanë ndodhur në ligjin, ne themi se ajo që është filluar në 2012, po përfundon në 2013 dhe besoj që në mars të vit do kemi marrëveshjet e para, ku thamë njëherë, mbi 3.4 milion investimi do të jenë në këto pika dhe do të jenë mbi 330 punësuar pikrisht të rinë në këto pika. Si pas LDK-s, Komuna Ferizaj deri tani nuk ka ditur të josh as bashkëdhetarët që punojnë në botën e jashtme, që afarizmin e tyre ta funksionalizojnë në këtë komunë. Kemi mbi 3.000 persona që llogaritën që janë vetëm nga Komuna Ferizaj që
kanë punuar në shtetjet e lindjes mesme, si që është Afganistan edhe Irak, po kemi edhe persona që kanë një kohë gjatë që jetojnë në botën e jashtme dhe punojnë. Këtë këta njerëz kanë kriju një kapital që nuk kanë ditë ku me investu në komunën tonë, janë drejtu kryesisht në vlerën e banesave, shtëpive dhe to kanë ndryshme, për drejsa komuna Ferizaj nuk e ka ofru një plan që ti josh ata me një investim ku do të kryoheshin vendet lira të punës. Unë them që edhe ata i kemi ftuar për herë, unë them edhe opozitës që të analizoj në fakt prononcimet tona e kryetarit dhe drejtorëve përkatëse dhe drejtorit planifikimit gjitha tjere, edhe u thecve të njësi zhvillimit ekonomik, se në prononcimet që ne kemi pasur, gjithherë këmë bërë thirje edhe investitorve jo vetëm të jashtëm, më thashë edhe në prononcimet i maherët, ne jemi interesuar që komuna jonë të josh edhe investitor të mbrenshëm. Ndryshe, drejtues të Lidhjes Demokratike të Kosovës paralajmëruan se janë duke zhvilluar biseda me Faris Ferizas, që jetojnë në botën e jashtme, për t'i joshur ata që biznesin e tyre ta zhvillojnë edhe në këtë komunë. Zyrtari për informim në zyrën e kryeministrit të Kosovës, Hashim Thaçi, Hamdi Sopa, 59 vjeç, ka vdekur sot pasdite pasi dyshohet se është të hedhur nga banesa e tij nga kati i 9-të në rrugën Agim Ramadani të lagjes Aktash në Prishtinë. Policia e Kosovës bëri të ditur për gazetën Jeta në Kosovë se ngjarja ka ndodhur rreth orës 15:50. Zyra e kryeministrit e konfirmon se personi vdekur është Hamdi Sopa, duke u bazuar në deklaratën e policisë. Si pas policisë e Kosovës nuk dijen motivet e vrasjes. Nuk e di ma është të vetvrasja, apo e ka shtyrë dikush nga lartë, por mjeku ka konstatuar vdekjen e ti, ka bërë të ditur për indeks online policia Kosovës. Një 20 vjeçar nga një fshat i rrethinës së Ferizajt është therrur mbrëmë rreth orës 19:30 me thik në stacionin e autobusëve në Ferizaj. Ati i është dhënë ndihma e parë në shërbimin e urgjencës të spitalit të Ferizajt, ndërsa për trajtim të më të tjeshëm është bartur në qendrën klinike universitare në Prishtinë. Sipas informacioneve nga qendra klinike, gjendja shëndetësore të plagosurit është jashtë rrezikut për jetën. Raportohet se ngjarja ka ndodhur pas një përleshje në stacionin e autobusëve në mes viktimës dhe një personi të dyshuar, po ashtu 20 vjeç, i cili ka ikur nga vendi i ngjarjes dhe është në kërkim nga policia. Sipas dëshmitarve, i dyshuari dhe viktima edhe më parë ishin përleshur ndërmjet vete. Nesër mbrëma në Rakaj do të mbahet tubimi për zgjedhjen e kryetarit të fshatit. Kështu në komunën e Ferizajt vazhdon procesi i zgjedhjes së kryetarëve të fshatrave, i cili së fundi kishte ngecur për shkak të mospajtimeve nga një pjesë e banorëve me mënyrën e votimeve. Megjithse ka filluar para disa muajsh, deri tani vetëm 9 nga 45 fshatra të komunës së Ferizajt i kanë mbajtur zgjedhjet për kryetar. Bëhet e ditur se të dielën zgjedhjet për kryetar të fshatit do të mbahen edhe në fshatin Gaçk. Dega e Lidhjes Demokratike të Kosovës në Ferizaj, kohët e fundit i ka shpeshtuar takimet me gazetarë për të drejtuar vërejtje e kritika në adresë të pushtetit lokal. Tehu në kritikave, kjo parti sot të drejtoj tek defektet që janë manifestuar gjatë kryerjes së punve në disa projekte infrastrukturore të Ferizajt. Zyrtar të Lidhjes Demokratike të Kosovës paraqitën vërejtje për mungesën e mbikëqyrjes më të kujdesshme të punimeve, gjë që ka rezultuar me një cilësi të dobët të projekteve, përfshirë asfaltim rrugësh, ndërtim kanalizimesh e tjera. Ata kritikuan kompanin për mbikëqyrjen e projekteve kapitale, duke konstatuar se 70.000 eurot, sa është kontraktuar kjo punë, komuna e Ferizajt po i hargjon kotë së koti. Shemë rruga Arsim Bega në Ferizaj, është për raport të asfaltohet në vitin 2011, nuk është asfaltuar në vitin 2012, prapë nuk është asfaltuar dhe në tashti është për raport për vitin 2013, nuk e di a do të kalon prapë apo ju. Kanalizimi në fshotin Rakaj, çmimi tenderus ose i planifikimit ka qenë 50.000 euro, është rrit mbi 100%, do të 57.895.32 euro është rrit çmimi. Shka do të thotë kjo mbi 100%, dërso me leqë dhije se plus minus është deri në 10%. Si pas LDK-s, vonesat për kryrjen e punëve, për cilja e projekteve prej vitit në vit, si dhe rritja e qmimit janë problemet që i kam për cilu disa projekte kapitale në komunën e Ferizajt.
Këto para pëndu këtë janë të shku falas, se kjo organ nuk po ban kur fan bëkqyrje. Do të na edhim se të gjitha punë që pikrynë komuna nuk janë të kryme me kvalitet, qofshin ato kanalizime ose asfaltime të rrugve. Rruga Enver Topolli, ju e dini se shtresa e pore e asfaltit kërë është në këtë rrugë, mas 2 mujve kanë qenë gropa jashtëzakonisht mdoj dhe të pa kalushme. Gjithashtu LDK në Ferizaj pati vërejtje edhe për vonesën në kryrjen e punëve për asfaltimin në lagjen e Spahijajve në Greme. Si pas kësaj partije, 4 vjetë që mjetet e taksa paguësve gjenden në arkën e komunës e Ferizajt, por banorët ende vazhdojnë të ecin në përbalt. LDK sot pati vërejtje edhe për rrugën e Popeja Jezirtit, për rrugën e Imbeka e për rrugë të tjera. Partitë opozitare do t'i kërkojnë kryeministit Hashim Thaçi më shumë transparencë në lidhje me krijimin e fondit zhvillimor për komunat veriore të Kosovës. Ky fond paraqet njën nga produktet e dialogut Kosovë-Serbi në nivel të kryeministrave që po ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Opozita në Prishtinë është unike vetëm në lidhje me kërkesën për transparencë rreth fondit, por jo edhe për objekte efektet politike të tij. Lidhja demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës nuk shohin elementet që ky fond po i hap rrugën e autonomisë për Veriun, përderisa lëvizja vetëvendosje beson se me buxhetin e ndar Veriu po shkon drejt statusit autonom. Ndryshe, qeveria e Kosovës ka paraqitur marrëveshjen e fundit në Bruxelles si një të arritur. Kuvendi Komunal i Ferizajt mlidhet nesër për herë të parë këtë vit. Në rend dite do tjetë shqyrtimi dhe miratimi i plotësimit dhe ndryshimit të regulores për të hyrat vetjake, propozimi për të dhënë në diskutim publik statusin e komunës, propozimi për të dhënë në diskutim publik regulorin për barazi gjinore e të tjera. Nxënës të shkollës së mesme të muzikës Prenk Jakova në Prishtinë thonë se nuk do të mund të harrojnë kur të merrin që përjetuan të shtunën kur autobusi i tyre u rrokullis derisa ishin nisur për të kaluar një fundjavë në Prevallë. Policia i ndaloi gjatë rrugës, por nuk e vërejti se ishin rreth 10 nxënës më shumë se sa ulse dhe se autobusi kishte goma të verës. Në aksidentin e së shtunës lëndime e pësuan 24 nxënës. Megjithse autobusi i stërmbushur me nxënës doli nga rruga dhe u përfundoi përmbys, nuk pati asnjë të lënduar rënd. Pas aksidentit, policia ka thënë se autobusi nuk ishte i regjistruar fare, nuk ishte pajisur me goma të dimrit, ndërsa ka nisur edhe hetimet nëse ishte të i kaluar kapaciteti i ulseve, transmeton portali Gazeta Jeta në Kosovë. Meteorologët për nesër parashikojnë më të vranët dhe me mjegull, kurse temperatura pritet të lëvizë ndërmjet -1 e 3 shkallë Celsius. Shikues të nderuar, ndoqët lajmet në televizionin Tema. Të gjitha emisionet informative dhe programet tjera mund t'i shikoni edhe në faqen tonë të internetit tvtema.net. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, miru pafshim në edicionet tjera të lajmeve.